I nderuari komandant i forcave të sigurisë Kosovës, General Lejtnant Rahman Rama, e nderuara familje Jashari i dashuri Basarifat, e nderuara kryetare kuvendit Kosovës zonja Vjosa Osmani, i nderuari presidenti Republikës Kosovës zotri Hashim Thaçi, i nderuari minister i mbrojtjes zotri Anton Quni, e nderuara kryetare e gjykatës kushtetuese zonja Rama Hajrizi, e nderuara presidente Jahjaga, të nderuar ish kryeministra Haradinaj dhe Çeku, të nderuar ministra e deputet, të nderuar ushtar e kadet të FSK-s, veteran e invalid të UÇK-s. Është çdo herë kënaqësi të jesh në praninë të Forcës së Sigurisë Kosovës, e sidomos në këto ditë epopesë ushtrisë shërimtare të Kosovës. Ushtria e Kosovës mund të ketë akronime të ndryshme, por ajo çdo herë për herë do të ketë komandantin e saj legjendar, kryekomandantin Adem Jashari, i cili trimron e frymzon ushtarët e rinj. Sot, 22 vite më parë, madje edhe në të njëjtën ditë, 5 marsi 1998 ishte e njëjtë, 6 marsi e premte, kurse 7 marsi e shtunë, po ndodhte kulmimi i një situate të re, të ngjizur me vite e dekadat e tëra. Po ndodhte diçka e jashtëzakonshme, të cilën bota nuk e kishte parë. Po ndodhte që një familje e tërë, gra e burra, vajza e djem, të familjes Jashari, me vetdije e të patrembur, po luftonin me një shtet fashist e të cilin bota ende nuk po e dëfton të si të tilë. Ishte kjo familje, ishte kryekomandanti dhe strategu i ushtrisë shërimtare të Kosovës, Adem Jashari, e Homs Jashari, e Basa Shaban, që një herë për gjithmonë, si as kush tjetër, na treguan edhe neve, edhe botës, se kur është liria në pyetje, nuk ka as çmim e as forcë që mund të zbrapsë apo ndalë nga qëllimi i tyre i gatuar me dashuri për atë dheun e për njëri tjetrin. Epopeja UÇK-s e ndryshoi politikën dhe historinë. Jasharajt e kishin vënë popullin mbi familjen dhe kështu e ndryshuan popullin, sepse e bashkuan atë dhe e ndryshuan secilën familje shqiptare sepse i vetëdijsuan ato. Gjithçka ndryshoi për gjithmonë. Në çdo përvjetor epope, ne do ta vëmë aktin e tyre në frazë, sepse edhe me mira frazët të themi, akti i tyre mbetet i pathënshëm. Ne kemi sakrifikuar shumë që të kemi të drejta dhe lirit tona, të kemi shtetin ton, por sidomos të kemi ushtrin ton, të fort e madhështore, jo sepse ne kemi ambicje për të pushtuar, por për shkak se kemi të kaluar të hidhur. Ne duam një ushtri të fort, profesionale, e cila mbron tërsin ton territoriale dhe garanton sigurin ton kombëtare. Duam antarësim në NATO, prandaj edhe do të rrisim investimet të cilat janë të domosdoshme që të bëhemi partner të denjë. Ne jemi vendi vogël e me popullësi të varfër, por jemi një popull liridashës e njerëz me zemër të madhe. Jemi popull që nuk nënshtrohemi. Ushtria është nevojë e kohës. Të thuash se po jetojmë në një kohë ku lufta është e paimagjinueshme, është thjerëzim, por edhe naivitet. Ne nuk do të bëjmë naivin për derisa kemi në kufi një shtet i cili jo vetëm që nuk njeh ekzistencën tonë, por punon çdo ditë që ta ndryshojë realitetin tonë dhe furnizohet me armatim e pajisje nga fuqi që janë kundër NATO-s. Alianca jonë me NATO-n është e domosdoshme. Dhe antarësimi ynë edhe në NATO, edhe në Bashkimin Evropian, duhet përshpejtuar në mënyrë që edhe të forcojmë paqen në rajon, por edhe të parandalojmë ndikimin e fuqive të huaja. Ky është interes strategjik i dy anshëm. Ne mund të përballojmë polarizimet për politikat brendshme, por nuk mund të përballojmë dallimet në politikën e jashtme, sepse ajo cenon tërsin tonë territoriale,
interesat ton strategjike dhe integritetin ton institucional. Kur nuk pajtohemi dhe gabojmë në politikën e brendshme, humbin liderët dhe partit. Por kur nuk pajtohemi për synimet e përbashkëta në politikën e jashtme, humb shteti. Shteti është mbi individin, është i të gjithëve sepse i asnjërit, është i asnjërit sepse i të gjithëve. Shteti dhe vetëm shteti është sovran, askush tjetër asnjëherë. Populli është burimi i sovranitetit, populli është burimi vetëm i sovranitetit dhe kuptimi i sovranitetit të shtetit. Të nderuar të pranishëm, është interes ynë strategjik e jetik, aleanca e përhershme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo aleancë te i kalon interesat e ngushta e të përkohshme, pasi ne ndajmë aspiratët të përbashkëta të një shoqërie të lirë të hapur, të bazuar në të drejtët e njerëzit, në ekonominë e tregut dhe me barazinë mundësi. Këtë aleancë nuk mund ta cenoj e ta prish askush, sepse ajo është krijuar e kultivuar me gjenerata. Por Shtetet e Bashkuara të Amerikës e duan një Kosovë të fortë e të pavarur, një Kosovë që avancon demokracinë, që i kontribon paqes në rajon dhe mbron e avancon interesat e saj. Forca e sigurisë Kosovës mund të ngjajë ushtri e vogël, por ajo është një partnere e madhe dhe e denjë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe NATO-s, një ushtri e cilë është e gatshme të mbroj idealet e lirisë për të cilat edhe dhanë jetën familja Jashari. Jasharajt na mësuan se asgjë nuk mund të arrijmë pa vetmohim dhe unitet. Borxhi ynë ndaj tyre shlyhet vetëm me shtet ndërtim. Raporti jon me historinë nuk shteron, për as puna jon me shtet ndërtimin nuk mbaron. Unë do të kërkoj të ketë unitet për kundër dallimeve që kemi, sepse ne të gjithë jemi në shërbim të vendit dhe jo të vetvetes. Princip e disiplinë, organizim e bashkim, krenari e përkushtim, mbrojtje dhe ruajtje, kjo jeni ju dhe ne jemi ju. Lavdi Jasharajve e forca FSK.